Bollën, ala. Sa, sa më rrë? Po më thua s'ke çka me bo. Në 10 orë e 2 minuta më në hend është mjeki bon se. Hajde, ne më as, as më as të shojnë rëshia, po. As më, hen më. Hiqi që do, hiqi që po se marrë. Hiqi se marrë. Ju ftu. Hiqi nuk mojmë këtu na kësi farë. As më, atë. A se duhet me mojtë pa me tash e. Isak. Page për re, ose për ziti. Qysh be unë dje fula në Facebook me babën? Që në Facebook, unë fula dje këtu. E shkruj ke mire, tha pasha mire, syzat e reja, dhëmt e reja. Dhëmt veç i ka hek, i ka qitë në gotë, as ta gjash darka si ka hangër me ta. Me mu veç u shumë i ka kthy kryq që të më këqyre një, edhe veç u ra si lezgare, ba ba, në tokë. Ai, pa trau po. Ku shku me pa dekën vend. Unë na dham të fik, valla E pa dhëm, mu më tha, poth ma, poth ma plakën, dhe poth ma plakën, e Da Ibrahim ka lakmu gjithë dhëmt ime. Mos të varrosin në dhëmë. Sa me bo? Ja lën da Ibrahim. Leve më së. Ibrahim e ka ftyrën si të majmunit, baba, që e ka si ta nurë, kështu. Si bi. Pak i përshtat, ai gritha, i zvoglëna. Na është mja hek një, 2 a 3, se... Baba një mes e Tarzan kun. Si lezgare i gati madh, i mirë, po. Po pse mos ke harru pa hiri kokrrat. Jo, me e ka dhënë, me e ka dhënë nona kokrrat. Më nona, i bë mos e merrni me këtë punë, a ke thirrë ti këta dojtë e... Po si me marak. Ti, apo që është mi thirrë në që Ja, s'ka folë me të. A një shka që s'ka folë, duhet mi thirrë. Je, si, jo ka pas Qohet, ta thot nëjse... Kush po qohet? Po pje fjalla qohet. Jo, më ndekë, shka po i hallëve, duhet mi thirrë, po hajtë i thrasim nesër. E me marrën vesh, po si. Djem. Bëllë që në pret mu, unë e shtyva një ditë vërrimin. Bëllë më gut 10 sahat, po s'mrita me hap, min hem Prishtinë. Nesër, me drek për varrosin. Po, veç duhet me thirrë. Tri ditë mi dhej me nejt gjenozja nuk bën. Ja, as do. Duhet me thirrë hoxhën, më burr. Ma, po thirrë. A se ke thirrë, bëj sa shka ke Ma bo? thirrë s'to kushin këtu që e kemë këtu. Kam thënë që po i thras dy hoxhallar. Çka u bo me ta? Po me burr pi thras, e thirra. Ku janë? Në burg është ky hoxha këtu. Jo, unë, ja. Po dhe. Qysh? Hoxha, a djalë. Mos më trollaf ti tash je mërzit. Valla, hoxha në burg. Hoxha, po. Hoxha në burg është. A gore me mua? Jo, bre, burra, Ku jo. guxoj më me shti hoxhën në burg? Jo, unë, ja. Po dhe. Hoxhën e ka tundi, ku guxoj me shti në burg? Për çka? Ku di më rënë për çka në burg e kanë shti. Në burg është. Ka të thirra atë hoxhën tjetër që ki pas ma dhe. Valla me marrë jo koft. Ku në? Ku e më marrë? Të shti hoxhën në burg. Aha, po tha se neve, po thu. Jo juve, ja. Shka kem faj më na? Të thras babën e Agimit, Ah, ju me kanë valla na sufin. Jo. Jo, valla na sufi, jo. Valla na sufi. Valla to, a? Po, më në Po, burg që është. më në sufi. A tjetrin, këta bre që... Xhelil, Xhelil, Xhelali. Hasanin që ke Hasan, pas- Xhelila, Xhelala. Jera. Dhe Xhelali, u to Xhelali ky i ri. O, Xhelalin ato pitparëve e kanë burgos. Xhelali, më djali i ri gjenerate jam, ja që u Po gol. gjenerate jotja dhe në burg, o? Qyp, a ka met na i kone e hoq për ilaç, o djem? Se di burr asnjë që tonë në koft, që për qëto s'kom një, ka të thirre. Ha, Do bën përsëri. S'ko. s'ka qasje në rrjet. Jo, e kanë marrë telefonin dhe kjo ku kanë burg. Qa kjo punë më në burra, dhë me alon kush, as një hoq për ilaça, as shkijet që shtu s'na kanë bo, be. Po ti, a di çka, e kapu me lojmë vetë, vlla mas e vapo është me la babën tonë na vetë. Ti më na me la baba shka të vëllë. Qysh më në me lona babën se se kem pas kur adet me la na gjenozët? Po shka me bo tash ti? Nuk di më, batë qa me bo, nuk di me la. Po ki mërë veç me bo paq. Kun në botë nuk ka që qa po jo them. S'kam faj që s'kthejna në Kosovë. Kun në botë nuk ka me t'i shti jo gjallarë në botë. A po tash. Marrë jo kuft. Veç, mos na një latë. E kam një ide. Mos të Quhet. E më e bo. Ja. Ti më e madhe që më ka dhonë gajra të shumë. Pa, në A një sigurta, apo ecim për shumë për thim shumë? Se me të korrupsion në ndorë. Ja, nështë edhe mas e vopë është me lo vetë. Po, dhe ma lirë, se mrena jashtë pasarë, po, dhe kështë më Mollaj sufin e mshelë. Mshelë është. Mollaj dari fulë të e mshelë. Pa, fala me këtë mshelë, më vështë. Këtë mshelë. Mollaj bishin. E kam mshelë ma herët. Mollaj avnit. O po, be. Mollaj amitin. O këtë mullarët i kam mshelë, po. S'na ka lëndë për derë. S'ka. Morë e kuft. A për himë? Me na, me na mshelë gjallort, me na shtinë e prunë. Të lojmë dhe të Gjenazën ato larja. Ja, e komi... Shef! A e marrë që to, që kjo e pizza? Vet, vet, jo, jo, ti rre. Rre. Na në bobe kena lona vet. Që ma ke fusi pone? Të vopër.